Mirë mbrëma të ndëruar shikues, po inisim edicionin e lajmeve të orës 22 në RTK. Ende nuk është asgjë përfundimtare sa i përket rastit të Hanit të Elezit, nëse kjo komunë do të shkojë ose jo në rivotim. Janë edhe disa ditë të tjera përpara që do të shihet se cili do të jetë vendimi për këtë komunë, me që Supremia ja ktheu rastin PZAP-it për rivendosje. Pas këtij aktgjykimit të Supremës, BZAP duhet që brenda 72 orësh të rivendos për rastin. 3 ditë pasi PZAP kishte vendosur që Hani Elezi të shkonte në rivotim pas ankesës së kandidatit Rufki Suma, zyrtari i lartë komunal zgjedhor i Hanit të Elezit i ka drejtuar një shkresë me detaje kryeshefit ekzekutiv të sekretariatit të KQZ-s, Burim Ahmetaj. Në komisionin komunal zgjedhor në Han të Elezit nuk ka ardhur asnjë ankesë me shkrim si e dokumentuar, po ashtu asnjë telefonat për ndonjë incident në përqendrat e votimit apo në vend votime. Ne si KQZ sigurojmë se informatat e dala në media dhe pretendimet e ankuesit dërguar PZAP-s nuk qëndrojnë fare as për ne si KQZ, por besoj as për policinë, sepse nga askush nuk kemi pasur ankesa. Po të kishte ndonjë incident i cili do të dëmtonte procesin zgjedhor, ne përveç që do të raportonim në dhomën operative në KQZ, një raport të tillë do ta kishte edhe policia dhe prokuroria, thuhet në shkresën e zyrtarit të lartë komunal zgjedhor. Por ankuesi Rufki Suma në ankesën e tij dorëzuar në PZAP tha se kandidati për kryetar të komunës nga PDK-ja Mehmet Ballazhi bashkë me kandidat për kuvend komunal kanë vizituar të gjitha vendvotimet në Hanin e Elezit e në korridoret të qendrave kanë kërkuar votën për numrin 177. Se ka qenë në qendrat e votimit e ka pranuar edhe vet Ballazhi në një intervistë për RTK-n, por siç tha pa e ditur se po bënte shkelje, pasi një gjë të tillë kishte bërë edhe më parë. E kam thënë se nëse ka qenë një shkelje që unë ka marrë pjesë në vend votime, tani po pranoj dhe sigurisht se nuk do përsëritet. Por ajo që zoti Suma pretendon, ne kemi ofruar të gjitha faktet në gjykatën supreme, se po të kishte vetëm një ankesë të vetme atë ditë, se ka ndonjë presion ose diçka tjetër, atëherë do të ishte ndoshta në rregull. Gjatë çndrimit në objekte shkollore ku zhvilloi votimi, kanë da tjerë, shëshrus e tjerë, kanë bo presion dhe kanë kërku haptat e që të votohet për PDK-ja. Tash nga Supremia, lënda sërish është këtyrë në PZAP për i vendosje, cila ka apat 72 orë për të dalë me vendim. Ndërsa në qendrën e numrimit dhe rezultateve me vendim të KQZ-s ka filluar numrimi i 43 vendvotimeve, prej tyre 8 për kryetar komunash. Ne ndjekim një deklaratë të zëdhënësit të KQZ-s, Valmir Elezi. Po vazhdon rinumërimi 43 vendvotime për të cilat sot ka vendosur Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Deri të shpallja rezultatit përfundimtar të një procesi zgjedhor, KQZ-ja vija apo vendos pasi të bëhet numërimi i vota me kusht, vota me post të votave të persona me nevoja të veçanta, pasi të bën rinumërimet eventuale si që pëndodhë tani dhe natyrisht pasi të marim një konfirmim nga institucionet përkatëse se çështjet që janë duke ushtruar aty, kanë përfunduar, pra kanë marë formën e prerë. Aktualisht, do të thotë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve është pothuajse në fazën përfundimtare, para se të mund të bëjë shpalljen e rezultateve përfundimtare, po flasim të zgjedhjeve për kryetar të komunave. Prezidentja e Kosovës, Vjosa Osmani, ka organizuar sonte festën tradicionale Darka e Lamës me çrasta se shpreja buk, krip e zemër, merë kuptim të thellë nga që ndahen të mirat e bereqeti me miqët e me dashamirët. Osmani theksoi se Darka e si vjetme organizohet në rrethana të rënduara për shkak të pandemisë, për çka shtoi se kanë mendjen e kanë të gjithë familjarët, pra e kanë mendjen që humbën më të dashurit e tyre. Përfaqësues të institucioneve vendore e ndërkombëtare, ish president e ambasador të shteteve të akredituara në Kosovë, morën pjesë në festën tradicionale Darka e Lamës. Kjo darkë në ditën e lutjeve organizua nga presidentja Vjosa Osmani së bashku me prodhuesit vendor. Shprehja e njohur shqiptare, buk e krip e zemër, sot në këtë darkë merë kuptim të thellë, nga se në këtë sofër prodhuesit tanë vendor kanë vënë jo vetëm ushqimet tona tradicionale, por edhe zemrat e tyre në përmjet dashurisë për gatimin, si dhe dëshirës për të ndarë të mirat e breqetit me miq e dashamir, ashtu si që thot edhe tradita jonë. Osmani tha se Darka e Lamës shquhet si nata kur shprehen falemderimet, e këtë vit
falenderimet shkojnë për të gjithë mantelbardhët e lutjet për të gjithë ata që humbën jetën nga virusi COVID. Sonte të mbledhur për rreth sofrës, mendjen e kemi tek të gjitha familjet kosovare që kanë humbur më të dashurit e tyre si rezultati pandemisë. Sot jo vetëm tryezat e tyre, por edhe zemrat e tyre e të gjithë neve ndihen më të zbrazta në mungesë të më të dashurve. Në këtë periudhë të rënd, ishin mantelbardhët, ata që udhëhoqën betejën me pandeminë. Prandaj edhe sonte, shprehim gjithë falënderimin tonë të thellë për punën e tyre vetmohuese. Në vazhdën e falënderimeve, e para e shtetit përmendi edhe ish presidentin Ibrahim Rugova, për të cilin tha se në vitin 2002 e riktheu traditën e mirë të gatimit dhe shërbimit të bukës nëpërmjet kësaj feste. Pas gati 2 vjetësh, nxënësit ju kthyen mësimit të rregullt në shkolla. Në oborrët e shkollave u pan të gëzuar që po takoheshin me njëri tjetrin pas shumë muajsh. Mësimdhënësit besojnë se me rikthimin në normalitet do të ketë rezultate më të mira në arsim. Përmirësimi gjendjes pandemike bëri që qeveria Kosovës të shtunë në vendimin e marrë të lehtësoj masat për të gjitha nivelet arsimit, duke i kthyer të gjithë nxënësit në bankat shkollore. E kena pa mësimin me kohë më shkurt edhe nuk kena mujt me kuptu shumë mirë, e tash na ka kështu mësimin në normalitet, janë nërët më gjata edhe mujna me kuptu më mirë mësimin. Mësimdhënësja shkollës e Mindoraku në Prishtinë tha se me rikthimin në normalitet do të ketë rezultate më të mira në arsim. Do të jetë një hap i ri, ne si çdo herë do të japim maksimumin dhe rezultatet i presim sa më të mira nga nxënësit, sepse rezultatet e nxënësit neve të na bëjnë të ndihemi sa më krenar. Ndërsa drejtori i shkollës tregoi për orarin të cilin do ta kenë nxënësit. Tu fillova prej ciklit para fillova, jemi në kthim normalitet. 25 minuta ora, besoj që është një lajmë i mirë, me qenë se situata është më e qetë në fushën e epidemiologjisë. Edhe nxënësit e shkollës Pajkonica janë të lumtur me rikthim në normalitet. Jam shumë e lumtur që jemi të gjithë klasa tani së bashku. Ne gati që 2 vite kemi qenë të ndarë në grupe, jam shumë e gëzuar edhe shpresoj që ne nuk do të ndahemi mas njerë në grupe. Pas shumë mënyra është të mbajtjes e oreve të mësimit, prindërit e kanë mirëpritur këtë vendim. Puna si prind, sot jemi pak, po ndihemi pak më mirë, edhe të shohim çfarë po shkon procesi tutje. Në vendimin e qeverisë thuhet se ekskurzionet, shëtitjet grupore, ahengjet e ndryshme të stafit mësimor apo të nxënësve studentëve nuk lejohen deri në rishikim të masave anti-Covid. Pengesa që Serbia i ka bërë ekipit kosovar të boksit për të hyrë në territorin e saj dhe për të marrë pjesë në kampionatin botror të boksit që po zhvillohet në këtë vend, pritet të diskutohet edhe në Bruksel në kuadër të dialogut mes dy vendeve. Serbin e pret edhe betejë ligjore. Ditë më parë një ekip boksierësh nga Kosova u nis për në Serbi për të garuar në kampionatin botror të boksit. Por Serbia, duke qenë vend nikoqiri këtij kampionati, vendosi që t'i kthej mbrapa sportistët kosovar pa ndonjë shpjegim zyrtar. Kjo e ka shtyrë të parin e sportit Hajrullah Çekun që të vendos për një betejë ligjore kundër shtetit serb që pengoi ekipin e boksierëve kosovar të jetë pjesë e këtij kampionati. Madje Çeku po kërkon që kjo çështje të diskutohet edhe në Bruksel. Nëse nuk do ndërmerren masat e duhura, atëherë ne obligohemi të trajtojmë dhe të ndjekim të gjitha rrugët ligjore kundër penalizimit të sportistëve tanë dhe shtetit të Kosovës për pjesëmarrje në kampionatin botror të boksit. Çeku më tutje ka shtuar se pavarësisht asaj se kanë kërkuar veprime konkrete, nuk ka ardhur asnjë reagim nga Bashkimi Evropian dhe se ky është një rast për tu habitur. Ne kemi kërkuar reagim edhe nga Bashkimi Evropian, i cili në rastet e tjera në të kaluarën është treguar shumë i kujdesshëm për të reaguar, por për çudi deri tani nga Bashkimi Evropian nuk e kemi as edhe një reagim për një rast të pastër të shkeljes të së drejtave bazike të sportistëve tanë. Ndërsa sekretari i përgjithshëm i Federatës së Boksit të Kosovës, Latif Demoli, rrëfeu ngjarjen dhe ato që ju thënë ekipit kosovar në kufi nga ana e policisë serbe. Ditën e parë tentimi kur i kemi plan program totuim në mëngjes për në Serbi, në ora 4:30 mëngjesit, e jemi ndaluar nga policia serbe dhe na është kontrolluar bagazhi komplet dhe na është thënë që ju me këtë stim të Kosovës me
Llogët Federatës Boksit numëni të hynin e Serbi. Për ndalimin e boksierve kosovar ka reaguar edhe Asociacioni Ndërkombëtari Boksit, AIBA, duke i bërë thirrje Beogradit që të mos e politizoj sportin. Bashkimi Evropian mbështet plotësisht shoqatën ndërkombëtare të boksit në pritjen e saj që delegacioni Federatës së Boksit të Kosovës të mos trajtohet të ndryshe nga delegacioni ndonjë antari tjetër të asociacionit dhe t'i mundësoj Kosovës pjesëmarrje në baza të barabarta. Kështu ka deklaruar Peter Stano, zëdhënës i Bashkimit Evropian, pasi që bokserët kosovar u ndaluan të hynë në Serbi për pjesëmarrje në kampionatin botëror të boksit. Sipas Stanos, një normalizim i qëndrueshëm i marrëdhënieve dhe një pajtim i qëndrueshëm midis shoqërive fillon me shkëmbime intelektuale, kulturore, sportive dhe artistike. Autoritetet në të gjitha nivelet nuk duhet të kursejnë asnjë përpjekje për të siguruar që shkëmbime të tilla të ndodhin rregullisht pa shqetësime dhe pa asnjë pengesë, nënvizoi Stano. Nën përkujdesjen e kryeprokurorit të shtetit Aleksandër Lumezi ka nisur java për të drejtat e viktimave të krimit. Me këtë rast, presidenti Avjosa Osmani afroi mbështetjen e saj në zbatimin e ligjit për mbrojtjen e viktimave të krimit. E para e shtetit Vjosa Osmani në ceremoninë e hapjes së javës për të drejtat e viktimave të krimit, derisa tha se shifrat e dhunës dhe vdekjeve nga dhuna të grave në Kosovë janë shqetësuese, potencoi se ndaj kryerësve të krimit duhet të ketë zero tolerancë. Osmani premtoi mbështetjen e saj në zbatim të ligjeve për mbrojtje e rehabilitim të viktimave, si dhe bëri thirrje që gjithë kjo të bëhet nga gjyqtar e prokuror profesionist. Ndryshimi vërtet pozitiv arrihet me prokuror e gjyqtar të profilizuar në krye të detyrës, të cilët e kuptojnë rëndësinë e mbrojtjes së të drejtave të viktimave dhe se si kjo do të ndikojë pozitivisht në rritjen e besueshmërisë. Për kushtim të plotë në mbrojtje të viktimave të krimit ka shprehur edhe kryeprokurori i shtetit Aleksandër Lumezi, i cili tha se luftimi i kësaj dukurie është prioritet i këtij institucioni. Lumezi është shprehur optimist që sa më parë të bëhet plotësim ndryshimi dhe hyrja në fuqi e ligjit për kompensimin e viktimave të krimit. Dua të theksoj se Republika e Kosovës tashmë është priese në rajon sa i përket legislacionit dhe trajtimit të viktimave të krimit si pas praktikave dhe standardeve më të avancuara ndërkombëtare. Sa i përket ligjit për kompensimin e viktimave të krimit, Ministra e Drejtësisë Albulena Haxhiu bëri të ditur se ligji i ndryshuar do të dërgohet për votim në qeveri të Kosovës. Haxhiu po ashtu tha se shifrat e raportimit të viktimave të krimit, ku për 6 muaj janë regjistruar 22 raste, janë në shpërputhje me gjendjen pasi që gjatë kësaj kohe kishte shumë raste të kësaj dukurie. Nuk mund të mos e përmend në këtë konferencë rastin e të ndjerës Marigonës. Dështimi për të reaguar shpjen këto tragjedi, sepse shumë shpesh raportimi është përpjekja fundit e viktimës për të marrë ndihmë. Kryesuesi i Këshillit Prokurorial të Kosovës, Jetish Maloku, ka shprehur angazhimin e institucionit në forcimin e mekanizmave institucional që mbrojnë viktimat e krimit. Këshilli Prokurorial i Kosovës në vazhdimësi është angazhuar në afrimin e infrastrukturës së nevojshme ligjore dhe teknike në funksion të mbrojtje të viktimave. Ndërkohë u bë e ditur se zyra për mbrojtje dhe ndihmë të viktimave për 18 vite me radhë ka trajtuar 20.659 raste të mbrojtjes të viktimave të krimit, ku 16.615 janë viktima të dhunës në familje. Gjykimi ndaj ish-krerëve të organizatës veteranëve të luftës së UÇK-s Hysni Kucati e Nasim Haradinaj ka vazhduar edhe sot me dëgjimin e dëshmitarës së parë të zyrës së prokurorit të specializuar. Hetuesja Zdenka Pumper ju përgjigj pyetjeve të avokatit mbrojtës dhe tha se nuk e di si dolën materialet nga zyra e prokurorit të specializuar. Pjesa më e madhe vijoi në seancë të mbyllur pasi avokati Ris deklaroi se duhet të përmendën disa emra, edhe pse sipas tij të gjithë njihen publikisht, por me vendim të trupit gjykues, seanca duhet të jetë mbyllur kur përmenden emra të personave. Kjo ishte dita e 5 të dëgjimit të dëshmitarës së parë të zyrës së prokurorit të specializuar. Gjykata themelore në Pej ka dënuar me vetëm 8 muaj e 8 ditë burgim një person që të akuzuar për dhunim të një 15 vjeçare, edhe pse kodi penal i Kosovës parashet që kur viktima është e mitur, dënimi të jetë nga 5 deri në 20 vjet burgim.
Ngjarja për të cilën u shqiptua ky dënim sipas akt akuzës kishte ndodhur në janar të vitit 2012. Ky dënim ka nxitur reagimin e ministres së drejtësisë Albulena Haxhiu. Ajo thotë se është e shqetësuar për këtë vendim, siç e quan absurd dhe të padrejtë. Ajo theksoi se vendimet të tilla motivojnë dhunuesit të dhunojnë për herë të dytë viktimat. Shikues të nderuar, kaq për këtë edicion të orës 22. Ju falenderojmë për vëmendje. Mirupafshim.